Roza është rinë në burin e Big Brother e mërzitur të kësa rëfem bi jetën e saj e shtëpis dhe për zhgënjimet që ka marrë nga shushëria si pas e cilës i ka besuar shumë. Ajo të rëgon këtë histori në formën e një poezie që krijon momente brënda shtëpis. Të gjitha shoqet më kanë zhgënjur njëra mbas tjetrës në radhë, kanë përfituar nga mirësia ime. Unë kam në shpirtin dhe gjithçka dhe më kanë shitur sa kanë gjetur mundësin. Kam vetë një Claudia dhe një Olta, një Desara dhe një Sid, kam bajtur afër shoqe pa fund, duke se eksperienca të këshia kanë bërë që Roza mos i besoj më askujt dhe ndryshoj të rësirë sjelljen e saj, sidomos brenda dyrëve të shtëpis me banorët e tjerë. Kujtojmë se konkurentja ka ndarë histori nga më të ndryshmet, duke nisur me humbjen e shenjtë të saj që ngordi nga një sëmundje rënd, e duke vazhduar me historinë prekse familjare, ku deklaroi se përpara se ajo të vinte në jetë, Rita Lati ka lindur një vajzë që ka ndruar jetë pas një muaji. Para se të lindja unë, mami ka lindur një vajzë, ishte 40 ditëshe, dhe ndroi jetë. Tila e kishte vënë emrin Tila Lati, shpreh ajo duke shtuar, po të jetonte ajo unë nuk do të jetoja, po të jetonte ajo nuk do të ekzistoja. Mami ka treguar në një herë këtë histori, ka qenë tip epidemie, nga temperatura e lartë ndo jetë papritur, shpjegoi ajo me lodhë në sy.